Donte të dukej si Kim Kardashian, e reja me lajmirën qethës. Një modele ka treguar se ëndrat e saj për të bërnën janë shpërbër për shkak të shumë infeksioneve filler. Jennifer, 31 vjeç, shpesh godet titujt kryesor për shkak të stilit të saj të varur nga operacionet, ku ka shpenzuar më shumë se 1 milion dollar apo 1.47 milion dollar australian për të dukur si illulli i saj Kim Kardashian. Por tani ajo ka marrë lajmin qethës se nuk ka shumë shanse për të mbetur shtatzan për shkak të komplikimeve nga mbushjet e vitheve që në moshë të re. E imagjinoja momentin që do të kisha fëmijët e mi dhe do të krijoja një familje. Tani e shoh që po shkatrohem nga diçka që po mendoja se ishte një zgjedhje mirë për të përmirësuar pamjen time. Vuajtja është e madhe dhe dhimbja e paaftësisë për të krijuar jetë është diçka që nuk e imagjinoja kur të përballesha, ka thënë ajo. Polimetil metakrilat është një substancë që përdoret për krijimin e mbushësve të lëkurës, shpesh për të përmirësuar konturin e lëkurës ose për të ndihmuar në rregullimin e dhëmbëve. Është gjithashtu alternativa për rritjen e të pasmeve. Megjithatë, ka rreziqe të përfshira, duke përfshirë inflamacionin dhe infeksionet. Si rezultat, substanca mund të migrojë nga vendi i infektimit në pjesë të tjera të trupit, duke përfshirë zonën e legenit, gjë që mund të ndikojë në funksionimin e organeve riprodhuese. Sipas doktor Carlos Rios, kirurgu plastik i specializuar në rastin e Jennifer, ajo filloi të përjetonte dhimbje të forta në të pasme dhe këmbët e saj pasi u nështrua procedurës më shumë se 10 vjet më parë. Ai foli për modelen dhe komplikimet me të cilat është përballur si pasojë në një dokumentar të prodhuar nga vetë të quajtur Varësia dhe e quajti situatën e saj një çështje jete ose vdekje.